në Njësinë Administrative të Shllakut, të Hajmelit, kemi blektor me tufa, me bakti, të imta dhe gjellë, që plotësojnë gjitha kriteret për të bërë përfitues të këtyre subvencioneve, pambasisht gjitha aplikimet të tyre të vazhdueshme, vetëm për arsyen e vetme, të bindjeve politike nuk janë bërë përfitues të këtyre subvencioneve as edhe një herë të vetme. Problemet të mëdha në bashkinë e Vogdes ka dhe në sektorin e energjetikës. Zona Vogdes në territorin e saj ka 3 hidrocentrale, hidrocentrali Vogdes, i Kumanit dhe Jashtës. Problemi të shiguar ndër vite dhe i pazilu me të qeshtja i shpërnarve të trullit, ku janë nërtuar këtoj të centrale. Me gjithat, kërkesat e tyre të vazhdushme, pra në institucionë shtetore, me rekomendacionë në përkac, sot e kësaj vite, është problem i pazilur. Por, edhe paisja, me tokë, si pas ligjit 7.051 me certifikat për nësie tokës bysore, për këto i shpërnar, nuk është bëj mundur akoma sot dhe kësaj vite. Për arsye e neglijencës të institucionës shtetërore, kjo situatë alarmante duhet të marrë vëmendjen e qeverisë urgjentisht, që këto banor të pajisen me certifikatën e pronësisë sipas ligjit 7.051. Me gjithë pasuritë natyrore që Zoti i ka dhënë kësaj zone, dhe pavarësisht që tre hidrocentralet janë ndërtuar, aty dhe benefitet financiare që ka korporata elektroenergjetike shqiptare, akoma dhe sot, pjesa më e madhe e zonës ka probleme të mëdha dhe vuajnë mungesën e energjisë elektrike. Linjat e tensionit ul, linjat e tensionit mesëm, paraqesin rrezik çdo ditë për jetën e qytetarëve. Asnjë investim nuk është bërë gjatë këtyre viteve në linjat e tensionit ul dhe linjat e tensionit të mesëm elektrik, kryesisht në njësitë administrative të Shllakut, Temalit, Hajmelit dhe të Vignelës. Rritja rrjeti elektrik është totalisht i omotizuar, me shtylla për druri që para vitit 90, me tela jashtë funksionit që rrezikojnë çdo ditë jetën e nxënësve të shkollave dhe banorëve të njësive. Këto zonë pothuajse janë të pamuluara me personel për mirëmbajtjen e këtij rrjeti. Ka fshatra të tërë të kësaj zone që qëndrojnë në rrësirë me ditë dhe ditë të tëra dhe askush nuk kujdeset për ta.